premte e detit e kanë filluar me një fitore bindëse fazën e play-offit, duke e kaluar me sukses ndeshjen e parë gjysmën finale ndaj ekipit të Vllaznisë. Është luajtur në Pallatin e Sportit Ramazan Njala në Durrës, takimi i parë i vlefshëm për kampionatin kombëtar të basketbollit shqiptar për meshkuj. Dursakët, 4 herë kampion të Shqipërisë, 5 herë fitues të Kupës së Shqipërisë, 4 herë fitues të Superkupës së Shqipërisë dhe një herë nën kampion të Ligës Ballkanike, dominuan totalisht ndaj Shkodranëve, duke dalë me fitore 3 shifrore, 103 me 73. Fitoria me 30 pikë diferencë është treguesi më i mirë për superioritetin e djemve të detit në këtë përballje. Teuta e kontrolloi shumë mirë lojën që në periodën e parë, duke e fituar 10 minutë 25 me 18. Djemët e Teuta Basket e rritën edhe më shumë ritmin në çerekun e dytë, duke treguar rendiment të lartë në sulm edhe në fazën mbrojtëse që ishte solide. Djemët e detit e morën periodën e dytë 29 me 15, duke shkuar në pushim me avantazhin 54 me 33. Gjysma e dytë e ndeshjes nuk ndryshoi gjë për Shkodranët, sepse Teuta e thelloi edhe mëtej avantazhin, duke fituar edhe dy periodat e rallës 24 me 19 dhe 25 me 21, për të vullosur kështu suksesin trefishor. Dursakët hedhin kështu hapën e parë drejt finaleve, duke marrë raundin e parë në një seri gjysmëfinalesh me 5 takime, ku për të kualifikuar kujtojmë se do duhen 3 fitore. Përsa i përket paraqitjeve individuale, 4 lojtar vendas shënuan mbi 18 pik, ku kryesoi Patrik Bakon me 34 pik, 12 kërcime dhe 3 asistime. Paraqitje të shkëlqyer bori dhe Kristi Gorea me dopjo 2 fishore, 18 pik, 11 kërcime dhe 5 asistime. Më 28 prill do të luhet gjysmëfinalja e dytë në Shkodër, suksese krenaria e qytetit.